Shikues të nderuar, kemi mysafir në studio Era Shatri, basketbolliste e klubit Prishtina. Mirë se erdha, Era. Mirë se gjeta. Era, e njësët mirë këtë sezon të kupës, duke e mposhur trepshën në rëzat bëndshëm. A e keni pritur këtë fitore? Po, parë në qëmuar ekipin e trepshës, ne veç po pregaditemi që me vazhdu këtë me mbroj titullën e kupës, kështu që kërë rezultat ka qeni preqën për ne. Era, sa beson që të da mbroni kupën këtë sezon? A e keni ma vështirë? Po, tuk e ditë që në grobë jemi së bashku me bashkimin, kështu që dje që ka me qenë një finale para finalis të thuët ashtë, duke ditë që në grupin tjetër është Tenza. Po në apre një gjithë më finale vështirë, mirë po mendoj që jemi duke në hapat e sigur, duke vazhdua, duke punuar, dhe mendoj që dhe të mbrojmë kupën. Era, si është atmosfera në klub dhe sa jeni të pregatitur për këtë sezon? Sezona është, po mendoj atmosfera në ekipë është mjaftë e mirë, duke e ditur që ne tashmë vetëm e kemi një sukses, e kemi fituar Superkupën e Kosovës, para disa jave. Po vazhdojmë e punu, atmosfera është e mirë, po na pret një lojë rëndësishme në vikend kundër bashkimit, jemi vendas, po fokusohemi për atë lojë dhe po vazhdojmë. Era, do t'ju penalizoj shkaku që nuk keni lojtarë të huaj, ka shi skuadrave tjera, a ka ndonjë problem që jeni vetëm vendase? Jo, po mendoj që këto e treguam edhe në Superkup, duke e ditë që bashkimi ka dy Amerikane në radhët e veta, po ashtu edhe ekipi Penzës. Mirë po ne kemi fituar Superkupën, tashmë veç i dim këndëshuarës e cilët jam, edhe pse kemi humbë lojë ndaj Penzës, nuk mendoj që ka qenë do shtë ndonjë dalem shumë i madhë ndaj asoj që këto dy ekipe kanë dy lojtarit të huja në radhët e tyre, ndërsa ne jo mendoj që jemi mirë. Do me dhonë pësua të umbje ndaj Penzës, që a kishin ata më shumë që fituan ndaj ju? Mendoj që loja o vendës në minutat e fundet, jemi ka në e përsi gjatë në shumicën e kohës gjatë lojes, kemi të regu një loj mjaftë të mirë, të gjithë ata që kanë qenë në sale, kanë di që ka qenë një loj mjaftë të bukur edhe për publikun me u po. Kemi lujtur mirë, për mendoj që në fëndi bëm disa gabime që nga kushtuan dhe pa tjetër që kundështari shpridzoj ato dy gabime dhe mendoj që loja o vendës atë. Mirë për nuk dhe të thëtë që ajo është një dëshgënjem për neve, edhe pëse si që si ka më herë që për nga prer një lojë rëndësishme në vikend këndër bashkimet, për vazhdojmë i përmisu ato gabime që ndështa e lenë që dhe loja të vendoset në momentet e fundet. Era, nga të rego pak për ndeshën që ju pret ndaj bashkimit, sa do t'jetë e vështirë? A është bashkimit si skuadër ndaj ju shumë me fort? Po, është një lojë e vështirë pa tjetër, sëpse që që cekëm edhe ma lartë kanë marë përfërcime. Mirë po është një ekipi njohër tashme për ne, mendoj që loja më e vështirë ka qenë aje në fillim për Superkupa, si që nuk e kemi ditur se qëfar lojtareve, qëfar përfërcimeve kanë në radhë të tyre. Tashme veç e njohëm njëra tjetërën, si ato vendore, si ato përfërcime që i kanë marë. E kemi analizu lojën, po vazhdoj me punu mbrojtje, po ashtu edhe në stënë, paka shumë e dinë se cilat jenë pikat edhe armë të tyra matë fort, takështu që ka me qenë një lojë mjaftë e bukur edhe e fort. Era, ku eshe Prishtinën këtë sezon? Ne kemi fituar pra Superkupën, po na pret në finalja e kupës besaj, pas ta e dhe këthimi titullit në shtëpe. Në mjenë mirë, Era, ku eshe më të fort Penzën apo bashkimin si rivalet kërësorë për ndeshjet e juaj? Pa dashme në që mua asjoni në kep, mendoj që ekipi Penzës është e kep ma i fort duke i ditër që ndoshta dhe vendorët i kanë më të mira, kam paracit një loj mjaftë të mjë, se që kam më heret se para njave kemi luajt ndaj tyre, po zëtë të që dhe bashkimi ka ekip të keqë, pa në që mua në asë një moment, mendoj që dyat ka një ekip të mirë. Po ndalim të këti, në të regajera, kemë do një plan për të luajsh në arinë ndërkomtare? Andër është dhe sportisti është gjithmonë që me ngritë vetën e nivellës sa më të lartë, a kështu që pa tjetër që posu një mjë është që me ngritë sa më lartë edhe pëse jo mësë me sfidu vetën edhe në ligat e tjera dhe jashtë Kosovës. Po, të e di që silësia më e madhe jashtë vendit. Në të rego edhe a kishit kalu në i skuadrë tjetër të Kosovës përveç Prishtinës? Se ka menduar, amë për momentin një o mendoj që Prishtina është ekipi që e kom gjetë vetën dhe po përshtuat nga mjaftë mirë. Kështu nga i ndo një ofertë, a ki për transferimin e klubit? Ka pas, mi po mendoj që ndoshta dhe shkullimje ka bot vetën që në Prishtinë dhe ndoshta dhe fokusimi që me qenë sa më ofere dhe me servitja dhe me lojë dhe me gjitha. Kje këto të gjitha, studimet, sportin?
gjitha. Era edhe një pyetje të fundit, na trego kur e sheh vetën duke marr, deri kur e sheh vetën duke marr me këtë sport. Dihet që basketbolli femëror është pak I lënë anash, pasi që e kemi cekur me mija herë që nuk ka as edhe përfaqësuese atë Kosovës, edhe ndoshta kjo është një zhgënjen për neve, sepse e meritojmë që këto lojë që po zhvillojmë në Ligën e Kosovës, ndoshta me ardhmë që me pa të tjerë dhe me pa që ne mundem edhe pse jo me marr pjesë me një gjenerat për shkakun senior ose me marr jashtë Kosovës pjesë me pasni përfaqësuese, mendoj që ky kishte qenë së pari një motiv mjaft I madh për neve, mirë po duke e ditur që ndoshta syt janë gjithmonë ka djamt dhe ne jemi tani shkaluar nuk e shoh edhe shumë gjatë që me vazh duke e cëri duke e ditur që po je anashkaluar edhe nuk po ke as arsye që me vazh duke, kështu që nuk mendoj që mundet edhe me vazh duke edhe shumë gjatë kjo karriera e basketbollistit në Kosovë. Po të e di që femnat në Kosovë nuk I ndihmojnë shumë për kraje, por Femrat gjithmonë kanë sjellur më shumë rezultate. Gjithmonë edhe për këtë po kërkoj që më kthysit në kanal dhe me pa që duke ditur edhe liga ajo është mjaft interesante, mos më thonë që është më interesante se tek djamt. Po kallëzojnë që dihet që bashkimi Penza ne jemi me tre ekipe të forta po. Po shpresoj era që keni më pas sa më shumë suksese në të ardhmen. Faleminderit. Faleminderit që erdhe në mysafir në studion ton, të presim edhe herë aftë. Faleminderit për juve.